se për zgjedhjen e kryetarit ose sekretarës, në këtë rast kryetares së Kuvendit të Kosovës, duhet spaku t'jenë 61 vota për. Kandidatja pra për kryetare të Kuvendit të Kosovës është Albolina Haxhiu. Ju lutem në salë për 118 deputet dhe mund të vazhdojmë me votim. Lutem deputetët që me ngritje dore të deklarohen për kandidatën e propozuar për kryetare të Kuvendit, deputeten Albolina Haxhiu. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? Sërish kemi rezultatin për 57 vota, 27 janë kundër, kemi edhe 3 abstenime. Në bazë të kësaj, kandidatja nuk votohet dhe detyrohemi ta ndërpresim seancën. 27 prill, sërish në ora 10, shihemi përsëri. Ditën e mirë. Disa herradhazi, 4 herradhazi, 57 vota janë për kryetaren e Kuvendit, apo propozimin ton për kryetare të Kuvendit, zonja Albolina Haxhiu. Në asnjë rast, ose në asnjë instancë, në votimet në Kuvend, në gjitha legislaturat e deri tashme, vota për nuk është vot bllokuese. Vota kundër është ajo që e bllokon një proces, ose abstenimi, ose mos marrja pjesë në fare në procesin e votimit, siç po e shohim këtu në Kuvend. Do të thotë ne në asnjë moment nuk jemi për të bllokuar formimin e institucioneve, formimin e organeve të Kuvendit e natyrisht edhe fillimin e rrjedhjes së afateve. Në raport me afatet, më lejoni të vë në vëmendje të gjithëve që gjithashtu është e parapar edhe me Kushtetutën e Republikës së Kosovës, se 30 ditë pas certifikimit të rezultatit zgjedhor, është e parapar që të konstituohet Kuvendi. Ai 30 ditë është ditën e diel, me 27 prill. Apo nëse e shohim me ditë kalendarike, një pas një mund të jetë edhe nesër. Do të thotë se marsi ka pasur 31 ditë, prandaj kjo situatë nuk është se mundet të shkojë tërësisht në pafundësi, mund të sjellë në një rrethon krejtësisht tjetër, ku diskutimi i përbashkët me subjektet politike po afrohet gradualisht një datë tjetër e zgjedhjeve. Blokada është e qëllimshme dhe po vjen nga ana e lëvizjes vetëvendosje si partia e parë cilës i takon që ta propozojë kryetarin e Kuvendit. Kjo vërtet është tashmë komplet e pa kuptim, është e turpshme që për teke të një personi, të një kandidati, të një deputeteje me mbet peng shtetit. Kjo është pengmarrje e shtetit Kosovës për tekat e një partije dhe të një njeriu e të një kandidateje. Ne kemi përsërit që partia e parë me që ka dhe të drejtën e propozimit, që ne asnjëherë nuk e kemi kontestuar, e ka dhe obligimin demokratik themi që ta krijojë konsensusin politik. Me sa kam parë dhe dëgjuar, ka parti të tjera politike të cilat duken të gatshme të krijojnë një konsensus të tillë politik, por çka unë nuk kam parë ndonjë paraprim apo gatishmëri nga partia fituese që të bisedoj me ato parti politike të cilat janë të gatshme për një konsensus të tillë. Sa mendoni që po bën? Nuk e kam të qartë se po e bën, fundja nuk kam edhe shumë dëshirë të hyj në hipoteza, me që mund të jenë shumë varianta pse po e bëjmë, por unë gjithashtu me sa kam arritur të kuptoj është që është një keq kuptim edhe në raport me atë se a duhet ne ta votojmë me do e mos kryetarin e Kuvendit i cili propozohet nga partia fituese. Nuk e di nëse kjo burqie qëllimshëm apo jo, po një gjë duhet bëhet e qartë.
Pra, propozimin për kandidatën për kryetar të kuvendit është një propozim për një përfaqësues të kuvendit, jo përfaqësues politik të lëvizjes vetëvendosje. Dhe kjo e dallon pak kryesuesin e kuvendit nga nën kryetarët e tjerë të kuvendit, të cilët si parim i takojnë partive politike dhe aty do ta mirëkuptoj atagrin e partive politike që ta propozojnë kandidatin e tyre për përfaqësim të asaj partie politike. Rrjedhimisht çka lëvizja vetëvendosje duhet kuptoj është që kuvendari duhet të jetë përfaqësues i denjë i kuvendit të Republikës Kosovës, jo përfaqësues politik. Dhe mendoj që këta po e dëshmojnë në vazhdimsi edhe përmes kryesuesit teknik Dehari, që nuk i kanë të qarta rolet në kuvendin e Republikës Kosovës. Mua më vjen keq që situata është e tillë, sepse qytetarët presin megjithatë që institucionet të themelojnë sa më shpejt, por duhet gjithashtu ta mirëkuptojnë qëndrimin e lidhjes demokratike të Kosovës, që për ne kuvendi i Republikës Kosovës si shtylla ligjvënëse më e rëndësishme në Kosovë nuk mund të bëjmë kompromise për një figurë që për ne është e papranueshme, duke pasur parasysh qasjen e saj ndaj vetë institucionalizmit dhe shtyllave demokratike të Republikës Kosovës. Faleminderit. Unë po mendoj që nuk ka kurkush ndaj strategji ose ndaj taktik, po veç jemi mirë çështu kjo të shku në rrjedhën e vetë. E keni pa mas pari me atë konfirmimin që na jem qaq deputet edhe që ato nuk e votun. Tash ti po shihet që veç po dojnë milion qështu. Kjo pesha e fajit ma e madhe për këtyne që i kanë 42 vota plus me ata alat të vetë. Po më doket që tash popullit Kosovës, për thëmë, që ashtu që shkini votu, që ati që ja keni dhonë shumicën, menoj që duhet edhe kryetari parlamentit mu zgjedh që ashtu që shkanë votu popullit Kosovës. Edhe nuk mujmë na me ndryshu në do. Si të ishim një situatë tjetër, në ashtu ta e këshim zgjedh këtë problem. Që i bje kjo? Që me qenë dikush... Që ky popull e meriton kryetarin e kuvendit që ato që e kanë propozu vetëvendosja. Se s'po votoni se ako? Po i përbes, unë jam të këqyr edhe fitore pasollin e kësha votu. Edhe kësha votu edhe në një tjetër. I ka pas do probleme me toka që aty me megja, pa ato jenë ko gjash faqin e këtu në Kosovë. Partia që ka bizuzet pa vota, për të uli shumice cila do të siguron të themelim në sesionet. Faleminderit. A jeni ju në këtë rrugë për t'ja siguruar? Kjo marrëveshje. A ju kanë thënë në takim, se po flitet pa ta konfirmuar që një takuju ju, cili... Ajo që po më thamë nuk kemi asnjë marrëveshje. Dhe siç e dini çdo herë, këto punë bëhen përmes marrëveshjeve politike. Ne nuk kemi marrëveshje me asnjë.